që ata përdorin për të karikuar një tendencë të tjera. Unë mendoj që çështja kryesore e opozitës dhe kjo ndoshta është edhe një nga arsyet që njerëzit kanë ikur sepse s'kan pas besim te opozita. Pra, domethënë nëse në 2013-ën u fitua sepse kishte në njerëzit nuk ikën që kur u liberalizuan vizat, pritën sepse mendonin ndoshta naivisht mund të themi ne sot post factum që Edi Rama mund bënte diçka, megjithëse ka nga ata që mendojnë që Edi Rama mund të quhet despot i ndritur, po kjo është temë tjetër, ftohet ta diskutojmë se çfarë janë despotët e ndritur. Katerina e Madhe e Rusisë për shembull, konsiderohet një nga despotët e ndritur, se megjithëse ishte absolutiste, i dha drejta femrave dhe grave në Rusinë asaj kohe, po nejse. Kështu që ajo që dua të them është që unë mendoj që besimi është çështja kryesore që ka opozita. Duhet fitoj besimin dhe problemet që këta kanë me besimin i kanë të brëshme, sepse Gazmend Bardhi, me gjithë respektin që kanë për të, del dhe thot flet për babën e Xhenit. Gazmend Bardhi në lok dhe po e përmend sepse nuk bëhet. Po, jo, e vërtet, dhe unë ja kam kujtuar këtu kur e kisha në emision. Nuk bëhet më konkurrent dhe për dhe që e brisit. Jo, nuk është problem fare, por ja kam kujtuar këtë deklarat kur e kisha këtu në emision. Gazmend Bardhi në lok tha që, do më thënë... Nëse është Sali Berisha kryetar partije, unë në politikën. Pra, këta problemin, moj e dashur Erla, e kanë ndërruar zonja Mhilli, e kanë problemin me besueshmërinë në raport në radhë parë me veten e tyre, me deklaratat shteruse që bëjnë që po që se Entona Bileka është të ndryxha vos vjerna. Dhe pasaj përtypin të gjitha. Dhe pasaj përtypin të gjitha. Pra duhet jenë pak më të kujdeshëm. Kjo është, mendoj që gjithë historia e protestës sotme dhe gjithë aksaj që do të vazhdojnë nesër, pra të se sa i madh do jetë efekti i Ortegut, do tjetë të besueshmëria. Të besueshmëria. Enton? Në para njërë, unë do të preashtojmë të idenë që mua më duket shumë naive, për të mos të një fjalë akoma të rëndë, që ka në Shqipëri në një politikan anti-amerikan. Okay. Politikanët shqiptarë janë të gjithë servil të Amerikës. Ka ndonjë që ndonjëherë kundërshton, merr guximin të kundërshtoj. Dhe shqyrë që ka ndonjë që merr guximin të kundërshtoj, pse nuk ka? Sepse ne jemi një popull i cili nuk voton politikan antiperëndimor. Dhe ai e di që nëse do të shfaqet, ai mund të jetë amerikan në shpirt, por nuk e shfaq dot. Okay. Edi Rama është politikani shqiptar i parë që ka hequr në mënyrë demonstrative, madje dhunshme, flamurin amerikan nga skrivania, nga laboratori. Ma ishni më këto. A kupton? Po e vërtet. Po dhe sot është njeriu më i preferuar me ky është pro-amerikan. Shpragmatist. Pra, shpragmatist. Është pragmatist. Okej. Okay. Pra, jo vetëm për shkak të amerikanëve, por edhe për shkak të votave. Nuk ka, nuk ekziston. Nuk merr vota nëse thua unë jam anti-perëndimor. Shqiptarët janë popull me orientim të thellë perëndimor,